Tre zyrtarë të komunës së Liposaviqit për Stefan Stefanović, Dragana Miletić dhe Slađan Mihajlović. Tre zyrtarë të komunës së Liposaviqit tashmë akuzohen nga Prokuria Themelore në Mitrovicë, Departamenti për Krime të Rënda, në ndyshimin se kanë konsumuar kokainë në vendin e tyre të punës. Prokuria këtë akuzën e ka ngritur në gjykatën themelore të Mitrovicës, ku për këtë skandal në komunë kishte raportuar fillimisht Gazeta Nacionale. Dhe bëhet fjalë për Stefan Stefanović, Dragana Miletić dhe Slađan Mihajlović. Me 21 mars 2025, Prokuria Mitrovicës ngriti akt akuzën dhe në njoftimin e tyre u tha se gjatë muajit nëntor 2023, i pandehuri Stefan Stefanović akuzohet se në një nga zyret e komunës së Liposaviqit e ka ftuar të pandehurin Dragana Miletić dhe i ka ofruar substancë narkotike të llojit kokainë dhe më pas kanë konsumuar së bashku. Prokuria gjithashtu ka thënë se po në këtë muaj i pandehuri Stefan Stefanović i ka thirrur në një nga zyret e objektit të kësaj komune të pandehur Slađan Mihajlović dhe i ka ofruar substancë narkotike, kokainë, të cilën e ka vendosur në tavolinë dhe i pandehuri Slađan Mihajlović e ka konsumuar përmes hundës. Përveç në objektin komunal, shpërndarja substancave narkotike është bërë edhe në lokalet të qytetit të Liposaviqit, ka njoftuar Prokuria Themelore e Mitrovicës. Mediumi Kallzo.com ka raportuar deklarimet e të pandehurive para prokurisë. Slađan Mihajlović në deklaratën e tij në polici me 31 janar 2024 ka theksuar se ka qenë përdoruesi marijuanës para 4-5 vitesh. Po ashtu pohon se në komunën e Liposaviqit ka konsumuar lëndë narkotike, si thot ai, një herë ose dy. Substancë narkotike me emrin kokainë thotë se e kanë konsumuar në komunë bashkë me Stefan Stefanović, nga i cili thotë se është furnizuar. Sipas tij, Stefanović ka punuar si sigurim në komunën e Liposaviqit. Ish nënkryetaria komunës së Liposaviqit, Miletić, ka deklaruar me 25 shtatit 2024 në prokuri se Stefanović e ka detyruar të konsumonte lëndë narkotike, duke ftuar në një nga zyret që ishte jashtë funksionit në objektin e kësaj komune. Ajo tutje tha se brenda kësaj dite, tashme në kohën e pauzës, Stefanović e mori në tualetin e kafeterisë, ish nënkryetaren, duke i thënë se merre edhe këtë herë dhe më nuk do të kesh problem me mua. Ndërsa pas 3-4 ditësh, siç ka deklaruar ajo, Stefanović i ka djegur automjetin me urdhër të ish ministri për komunitetet dhe kthim Radimirovićit. Djali i tij dhe një person tjetër me inicialet MJ. Sipas saj, këto i kanë bërë për shkak se i kanë kërkuar të punojnë kundër kryetarit të komunës së Liposaviqit dhe ajo ka refuzuar.